Mirëmirëthyer në studio, do të flasim për politikë. Ka tërhequr shumë vëmendje gjatë kësaj jave asambleja e Partisë Socialiste, debatet, kritikat e brendshme, shumë kush i pa edhe si një luftë mes klaneve brenda Partisë Socialiste. Gjatë ditës së djeshme Gazmend Bardhi është rikthyer pas 2 vitesh në selin e Partisë Demokratike, duke u bashkuar kështu zyrtarisht grupimit të Zotit Berisha, arrit themelimit, ndërkohë që nesër Tiranën e viziton sekretari i shtetit Anthony Blinken, i cili duket se ka tërhequr jo pak vëmendjen për një takim që nuk parandodh në vizita të tilla, takimi me kreun e SPAK. Alban Daci, politolog, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë për të diskutuar për këto zhvillime. Alban, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, po e nis me atë që ndodhi ditën e djeshme, pra tashmë duket se zyrtarisht kemi vetëm grupimin e rithemelimit, pra nuk kemi më grupi Bardhi Berisha, por kemi vetëm grupin Berisha. Po, këtë bashkim nuk ka bërë asgjë tjetër, vetëm se ka rikonfirmuar zërat që qarkullonin, por ka rikonfirmuar edhe problematiken kryesore në të cilën pëndodhët këtë lloj grupimi, le të themi. Zëra që qarkullonin që Zoti Berisha nuk mund të jetë më kandidat për kryeministër, kjo jo vetëm për shkak të pozitës së tij non grata, pra një vendi antar i NATO-s dhe që kërkon të integrohet në Bashkimin Evropian, sigurisht që nuk presupozohet që duhet edhe mund të jetë kryeministri i Republikës së Shqipërisë. Imaginoje nëse do ishte kryeministër një person në grada dhe nëse nesër do të vinte Blinken, a do të takoheshin së bashku dhe a mund të kishin dhe një koordinim të politikave të sigurisë për cilat ka shumë nevojë rajoni sot. Në këto rrethana, unë mendoj që lëvizja teknike dhe obligueshme e Zotit Bardhi ka dy arsye. Së pari në pamundësi për të ushtruar leadershipin e tij Zoti Berisha tashmë edhe për shkak të situatës së tij juridike. Së dyti, edhe vizita nesër e Blinkenit është një sinjal i qartë dhe si thuash një tentativë për të rehabilituar këtë lëvizje politike të Zotit Berisha. Pse e them kështu? Ato de facto dje pam diçka që ndoshta jo të gjithë kanë kuptuar, por unë pash dje që de facto dhe pothuajse de jure, pasi de jure nuk janë ata, nuk kanë një formë juridike, kryetari i rithemelimit ishte Zoti Bardhi dhe kjo lexohet shumë mirë nga mënyra se si ishin ulur, pasi mbledhja nuk drejtohej më nga mirë, ishte Zoti grupi parlamentar, sepse në Këshillin Kombëtar ishte ulje tjetër. Zoti Bardhi ishte përballë drejtuesve të grupimit të rithemelimit. Ishte si antar i Këshillit Kombëtar. Po pra, po nëse mund ta konsiderojmë e vetmja cilësi dhe detyrë institucionale, nëse mund konsiderohet kështu, është pikërisht ajo kryetari të grupit parlamentar, sepse siç e thash edhe më parë, ai Këshilli Kombëtar, mënyrë se si është themeluar dhe mënyrë se si funksionoi dhe mënyrë se si pritet mund të shkojnë gjërat gjykat, i bie që të jetë një nul. Pra, kjo e bën edhe de jure në një farë mënyrë kryetar Bardhin, por si që thash më parë, kjo është edhe për t'i thënë Blinkenit që ti mund të takosh me ne, sepse ne kemi kryetar grupi një person i cili nuk është anti-amerikan, pavarësisht se në thelb profesor një lëvizje e cila ka qenë kryesisht anti-amerikane në të dy vite, dhe po ashtu ata e thonë që këti kemi, dhe aktualisht kemi një kryetar grupi cili është në thojzë një djalë i ri, dhe që nuk ka mëkate të këtyre viteve transicionit, pra daj nuk ke një arsye që mos të akosh me ne dhe mos të në njofir si subjekt politik. Këto janë po, subjekt politik të kujt? Lëvizje politike të themi të rithemelimit, ose... Po, pra, po, nuk është subjekt, është lëvizje, ende. Po, pra, po, por du të themi që ata pretendojnë që edhe Partia Demokratike dhe kanë edhe një kaos në gjukatë. Në gjukatë, po, pra, po, besoj që Zoti Blinken zhjith çështjet e gjukatave. Unë mendoj që Zoti Blinken nuk do ketë takime me përfaqësimin e një grupi të tillë, sepse nuk është vetëm problemi i Zotit Berisha, i cili është shpallur në Ngrata, në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga Britania e Bashkuara,
Për është problemi i diskursit politik që ka pasur vazhdimisht lëvizje politike dhe identifikimi këtij diskursi të gjithë protagonistëve të kësaj lëvizje pa përjashtim. Pra, të gjithë kanë lënë nën kuptojmë që nëngratat e Berishës janë një akt i Sorosit, si nëngratat e Berishës janë një gjë e padrejtë. Nëngratat e Berishës bëhen sepse Berisha është lideri më i mirë që ka pasur dhe ka opozita sot. Pra, asnjëri nga këta, edhe vetë Bardhi, i cili në fillim ishte i distancuar, por tashmë për nevoja politike, sepse do të kemi parasysh diçka. Në momentin që ka një konflikt brenda llojit, sidomos kjo është konflikt më i rrezikshëm, ribashkimet nuk ndodhin më për parime. Justifikimi është parimor, por bashkimet ndodhin për çështje dhe interesa të pushtetit dhe ribashkimet janë gjithmonë me kushte dhe të kushtozuara. Justifikimi i këtij ribashkimi është ajo që pretendon ta që vendi ka nevojë për një opozitë, por kanë marrë një përgjigje nga qytetarë që shumica e tyre nuk i konsideron më një alternativë opozitare. Prandaj unë mendoj që i vetmi i fituar në thojse nga kjo lëvizje, pasi nuk duhet ta ludojmë më që Bardhi është parimor, nuk duhet ta ludojmë më që Bardhi është koherent, sepse e dim shumë mirë se cili ka qenë qëndrimi i tij pas vendimeve të zotit Basha lidhje me Nongradat, cili ka qenë pozicioni i tij në betejën mes turqëve dhe shqiptarëve të 8 janarit të Kselia Partisë Demokratike. Dhe tashmë zoti Bardhi është kthyer aty për dy arsye. Dhe kam cilësuar dhe me një shkrim timi. Zoti Bardhi po tenton të sillet një model andreoti në brenda këtij grupimi, por edhe në politikën shqiptare. Mirë, po të bashkuar në diversitet, tha zoti Bardhi, pra ata do vazhdojnë të mbajnë qëndrimet që kanë pasur për zotin Berisha e të tjerët, por do të jenë aty me gjasat pak të në atë skenarin që zbuloi pak edhe një prej deputetëve. Zoti Bardhi do të jetë edhe nënkryetari atij grupimi dhe ata do të funksionojnë si fraksion. Ajo që kanë gabuar grupimi i zotit Berisha dhe që kanë gabuar dikur edhe zoti Basha është fakti që e kanë nënvlerësuar zotin Bardhi, nuk e kanë nënvlerësuar në kuptimin që zoti Bardhi është një lider populist, ai e din që nuk është i tillë, që nuk ka mbështetje masive as brenda demokratëve. Por zoti Bardhi ka qenë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, një ndër rolet më kryesore për bërë një politikë burokratike dhe institucionale, dhe një pozicion i tillë ka bërë që zoti Bardhi paraditë të mësonte nga Berisha dhe pasdite të mësonte nga Basha, prandaj është një njerëz që e ka mësuar shumë mirë se si funksionon marrja e pushtetit me mënyra burokratike dhe populiste. Unë mendoj që për te ati në ndërsimi që kanë bërë, nëse situata juridike e zotit Berisha nuk do tjetë në favorin e ti, unë mendoj që dal nga dal të gjitha ta që ishin aty do të sfërdojnë të këtë bëjnë një rështore kundrejt Bardhin, sepse kanë nevojë për Bardhin, është vetë një shpresë që ata mund të mbijetojnë si një lëvizje politike dhe që të vazhdojnë të kenë një impakt ose një faktor. Pra, gjithë sakrifica atyre dy vjeçare, po theme këtyre të grupimit të rithemelimit në kryetarëve, sekretarit të përgjithshëm, me antarëve të kryesisë ishte që të kishin nga Zmend Bardhin kryetar? Jo, e gjithë sakrifica atyre ka qenë kjo. E para ta kanë menduar që Basha nuk është ka shumë e vendosur dhe doshta kanë menduar që Basha mund të lodhe dhe mund të tërhiqej nga qëllimet dhe objektivat e tij politike. Fakti që Basha po riorganizon Partinë Demokratike në dallim me këta që merren vetëm institucione dhe nuk e dinë se merren me bazën apo jo. Dhe së dyti, ta kanë menduar që bënja nëngrada e zotit Berisha do të ishte një diçka e përkohshme dhe nuk kishin menduar që lideri i tyre ose ish lideri historik i Partisë Demokratike do të ndodhi në situatën ngjashme në cilën ndodhet sot në për shkak të drejtësisë dhe përpasojë bën në pamundësi për të ushtruar cilësitë dhe aftësitë e tij për lideri. Kështu që ka ndryshuar shumë gjëra, unë mendoj që në të ardhmen do të ndryshojnë akoma dhe shumë gjërat e tjera. Unë mendoj që një ndër cilësitë që paguhet më shumë ose që merr më shumë kredite në politikë, sidomos me një situatë pa qartë dhe mungesës madhe
të sinceritetit mund të themi brenda llojit, por edhe në raport me elektoratin, është koherenca politike. Ky bashkim i djeshëm nuk ka asgjë koherente, nuk ka asgjë parimore, ka vetëm llogari për pushtetin, marrja pushtetin ose nevoja për ta mbajtur me çdo kusht pushtetin, qoftë edhe brenda opozitës, sepse ata janë të vetëdijshëm se kanë qenë bashkë dhe nuk e kanë mundur dot Berisha, dhe tani që nuk janë bashkë, por janë bashkuar një grupim, as nuk mund të ketë hamësime që ato e mundin Ramën. Prandaj unë mendoj që në rezultati final, edhe pse është bërë një bashkim i tillë për të dëmtuar zotin Basha, sidomos ndoshta në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me iluzionin që mund të merrnin ose mund të marrin prioritetin e tyre në raport me PD-n e Bashës kundrejt Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Unë mendoj që në fund i fituar është zoti Basha, sepse zoti Basha jo vetëm që ka treguar një koherencë të vendimeve të tij, por ai po punon shumë edhe në sensin e riorganizimit dhe arritjes së kontakteve me elektoratin, duke shpalosur ide konkrete se si ai e mendon qoftë reformën zgjedhore ose edhe për faktin që tashmë Partia Demokratike po harton një program serioz për qeverisjen e 2025, i cili shumë shpejt do të jetë i disponueshëm. Pra, në të gjitha këto kuptime, zoti Basha është gjithmonë një hap para tyre, ndërsa përsa i përket në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sigurisht eksperjenca e zotit Basha në cilësinë e ish ministrit të jashtëm, e cila është kulmuar edhe me anëtarësimin e Shqipërisë në NATO dhe me heqjen e vizave, ka bërë që zoti Basha të ketë një rol shumë konstruktiv. Ndoshta ka një hap para edhe në raport me Edi Ramën, duke ngritur disa herë alarmin e çështjes së sigurisë kombëtare, por edhe sigurisë së rajonit. Nuk duhet të harrojmë edhe mbajtjen e fjalës së tij në Këshillin e Bashkimit në Këshillin Evropian lidhje me konfiskimet e ruse apo me interesat ruse në Europë. Prandaj unë mendoj që për te asaj që Basha dosha nuk i thot, sepse nuk thuan të gjitha në raportet ndërpersonale apo në raport në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë mendoj që zoti Basha është një hap para për sa përket të tjerëve në raport në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndoshta mund të kemi edhe një surprizë nga Blinken me vizitën e tij në Shqipëri, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këto momente kanë nevojë për aleat lojal, të cilët para se gjithash nuk trajtojmë principet dhe parimet e shtetit të së drejtës, dhe po ashtu nuk trajtojmë dhe interesat e NATO-s apo interesat amerikane në Ballkan dhe ndoshta edhe në kontinentin evropian. Mirë, dua edhe dy përgjigje, po të lutem pak shkurt. Sa i përket asamblesë së Partisë Socialiste, si i pe për plasjet brenda kësaj asambleje, çfarë po ndodh? Aty reagimet e zotit Rama? Po, reagimet e zotit Rama janë thjesht një show për të treguar që aty brenda në parti ka dhe njerëz që nuk punojnë, aty brenda në parti ka dhe njerëz që nuk i binden. E vërteta është që zoti Rama e ka totalisht në kontroll partinë e tij. Do të themi që Partia Socialiste si trashëgimtare drejt për drejt e PPSH-s ka ruajtur me shumë rigorozitet mënyrën e funksionimit organizativ dhe të debatit apo diskursit politik. Partia Socialiste është një parti e cila akoma e vënë në zbatim konceptin e partisë së masave, duke pasur lidhje ndonjëherë për të vullnetit edhe të kushtëzuara me elektoratin. Pra ka kryer mekanizma të tilla që qytetarët në një farë mënyrë nuk kanë zgjedhje tjetër përveç se Partisë Socialiste. Pra janë të detyruar që të zgjedhin Partinë Socialiste, dhe kjo dihet për shkak të mënyrës se si funksionon ajo parti e cila ka dhe pushtetin në Shqipëri, pra që dominon të gjitha fushat e jetës, që nga akademia, bizneset, apo qoftë edhe drejta për të bërë karrierë dhe për të qenë i punësuar. Ndërsa për sa i përket rikthimit të gardës vjetër, unë mendoj që kjo gjë ka dy arsye. E para, duke rikthyer personalitetet e forta dhe të vjetra në thojza të Partisë Socialiste, shuhën aludimet për konkurrencë me të rrit, pra secili nga ata që janë të rrit sot e din që nuk e konkurrent dot të zotin Luçi, e din që nuk përballen dot me zotin Luçi apo me zotin Noka, por ka dhe një problem tjetër, zotin Namik Doti, por ka dhe një problem tjetër që ka të bëjë edhe me faktin që
Ne kemi paka shumë që në 100 vjet që elita e djathtë e Shqipërisë, e cila përfaqëson të dikur shtresën e mesme ose ne themi aristokracinë e vendit, qoftë për shkak të pasurive që dispononte, por edhe të nivelit të lartë arsimor dhe kualifikimit personal, profesional, ka 100 vjet që nuk janë në pushtet, që nga 41-she dhe 10-10 dhe në ditët e sotme, kemi një elit të re trashëgimtare të komunizmit, cilët ka një problem të madh sot, dhe problemi kryesor i tyre është që të mbajnë monopol pushtetit dhe ta kenë të trashëguar mundësisht tek fëmijët e tyre. Dhe nëse shikojmë pjesëmarrjen sot të Asamblesë Partisë Socialiste, ne shikojmë tre brezat, cilët të rrjedhin nga e njëta filozofi familjare apo politike. Pra, rikthimi i gardës vjetër, unë mendoj që nën kupton që zgjedhjet e 2025-s do të jenë betej titanike, të cilat kanë përballë tashmë një alternativë, pavarësisht që duat ta linçojnë dhe ta sulmojnë Bashën, por Basha po vjen tashmë me një grupim të rinj tresh, të cilat nuk kanë lidhje as fizike, por shumica e tyre nuk kanë as lidhje familjare me trashëgiminë komuniste. Por mbi të gjitha, Zoti Basha, si thua, me aktet e ti, me qëndrimet e ti, si thua, ka bërë dhe një ndarje serioze dhe përfundimtare të qasjes i shërrimës komuniste brenda Partisë Demokratike dhe versionit të ri, cili është totalisht perëndimor dhe që shkëputet nga e kaluara. Prandaj unë mendoj që protesta kavo ose sulmeve politike që padrejtisht do njëherë i hasë çdo ditë Zoti Basha, unë mendoj që Rama e shikon Bashën si një rival serioz, dhe këtë gjë po e tregojnë edhe sondazhet që gjithmonë më shumë po i japin rritje Bashës përse për këtë konsensusit elektoral. Alban, edhe një koment shkurtër, pse e takon Antony Blinken kreun e SPAC? Diçka e pazakont? Po kjo ka dy arsye. Së pari, prapë dhe më thënë që jep një favor Bashës, do thotë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë besim të përfaqësuesit të shtetit shqiptar. Sepse po të kishte besim të përfaqësuesit të shtetit shqiptar, nuk kishte nevojë që takonte SPAK-un, dhe ne e dim shumë mirë që SPAK-u është kryesisht kundër politikës, kryesisht edhe kundër shtetarëve të cilët janë të korruptuar. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës takojnë SPAK-un, sepse SPAK-u është një garanci për të mbajtur linjën pro-amerikane në Shqipëri, për të luftuar në maksimum rrezikun real të influencës ruse, e cila fatkeqësisht jo rrallëherë në vende si Shqipëria apo në vende të Ballkanit vjen përmes politikanëve në nivel personal ose përmes rrymave dhe lëvizjeve politike. Dhe e dyta, duke qenë që SPAC është një prodhim totalisht pothuajse amerikan, duke qenë që SPAC-u në Thojza e ka rritur stekën e ti, duke mos pasur më parasysh askënd dhe duke vendosur një kritet të ri të pandushkueshmërisë, është një sinjal për të thënë që shikoni se SPAC-u është joni, dhe nëse ju merreni me SPAC-un, përveç se ju po dëmtoni sistemin e drejtësisë dhe po cenoni pavarësinë dhe ekuilibrin e shteteve, po cenoni dhe interesat amerikane në Shqipëri. Sigurisht, kjo mesazh përsëri është në kundërshtim me interesat e rithemelimit. Nuk e di se si do ta përjetojë rithemelimi vizitën e Blinkenit nesër. Unë po të ishin partizanët e vërtet, duhet bënin protesta ose do ta rrethonin Tiranën që Blinken mos të ulej në Tiranë, por nuk e di, a janë ka shumë guximshëm si partizanët dikur, ose nuk e di nëse do të largohen nesër nga Tirana dhe do të shkojnë në Pecë për ta parë se çfarë do bëjë një amerikan i ardhur në Tiranë i cili profesor në shtetin më të fuqishëm bot dhe sigurisht formën më të mirë të demokracisë që funksionon aktualisht në planetin tonë. Mirë Alban, falenderoj shumë që ishe me ne. Kënaqësi dhe nga ime.